Sot shënohet dita ndërkombëtare e pyjeve. Për hir të kësaj dite, Ministria e Bujqësisë, Pëlltarisë dhe Zhvillimit Rural në bashkëpunim me FAO-n shënojnë ditën ndërkombëtare të pyjeve me temën Pyjet dhe Inovacioni, zgjidhja e re për një botë më të mirë. Në organizim që mbahet në parkun e Brina Ajës në Lipjan, merr pjesë edhe ministri Faton Peci, ndërsa në komunën e Prishtinës po mbjellen disa drunjë dhe lule, drejtoria e parqeve e kryeqytetit po bën mbjelljen e luleve në parkun e qytetit me shkollën Elena Xhika. Drun e lule po mbjellën edhe në lagjen Kolovic së bashku me nxënësit e shkollës së Gjelbër edhe në parkun e Tokbashqes.